Kryeministër, a ke ditë për qatë fëmin që kam recitu qatë vjersh? Kryeministër, pse se nalshe? Sikurse në krejt tubimet e partive politike, edhe në këtë tubim, ka shumë fëmijë. Përdorimi i tyre se pjesëmarrja e tyre në tubime politike mbetet një problematik shumë e rëndë për shkak që angazhimi i tyre në politikë nuk ka një farë kuptimi. Po Albini është të dalë tash, unë e po du me vetë Albinin nëse e ka ditë që poezia ose ajo vajza në Vushtrri ka me recitu qatë poezi, dhe pse se ka nalë. Ne ta shohim apo përgjigjet. Kryeministër, kryeministër, a ke ditë për qatë fëmin që kam recitu qatë vjersh? Kryeministër. Kryeministër. Kryeministër, a ke ditë për qatë fëmin që kam recitu qatë poezi? Kryeministër. Qysh është puna? Albin Kurti nuk u përgjigj, që ato ke, ja 3-4 minuta, nuk u përgjigj. Po pse ja bona pyetjen, pse se nalshe atë min, e nuk ja bona pyetjen të me përdor fëmijët në fushat. Për këtë arsye, nëse e shihni videon në Vushtrri, fillimisht shihet në video ku është ul Albini me Albulena Haxhiun, shihet edhe ky fëmija. Tojnë dhe skenë. Ju faleminderit shumë nga zemra. Zoti ju bekoftë juve. Tani masanej kur vjen skenë Albin Kurti, e prezanton këtë fëmin. Një vajzë e vogël e Vushtrrisë tha a bën me ardhë me knu një kongë. Edhe krejt në rregullin e dish tash. Pezona që nuk e ka ditë çfarë poezie ose çfarë lavde ka me thur ti ose çfarë gjuhë ka me përdor për kundërshtarët politik. Thash si quhet kënga, tha oj Kosovë. I thash bën. Amo ja nis me recitu poezin. Ju vroftë Zoti ju kriminela, pse i shkatrrut fabrikat e i shit për hegra. Ata kriminela. Domethënë që to e kisha nalë, e kisha thënë, mame Haxhin, shumë mirë e ki, bravo, faleminderit. Po jo, tutje. Hajde, okej, poezin ti qysh. Ama fëmijët. Albin Baba. Albin Baba, Albin Baba. Kryeministër, pse se nalshe? Kryeministër, a pajtohesh me përdor fëmijët për fushata, jo? Kryeministër, pse s'po përgjigjesh? Kryeministër? A je pro përdor fëmijët për fushat, kryeministër? Mojën e me të qitë foto, unë jem për pyetje jam të i po. Kryeministër? Po bre, veç ma ka bën një foto. Po, po, foto, po. Ha? Kryeministër. Kryeministër s'po fol diçka sot. S'po ka vakta. E qatë fëmina është dash me nal? Qatë fëmin që reciteke poezia, që shtu do? Qatë fëmija i vogël. Dhe ajo kjo është suazat normale, sepse edhe është e vërtetë që fëmija ndoshta nuk bën me marrë pjesë në rastet e tilla, po megjithatë është suazat normale, është një fëmijë që ka shpreh emocionet, e don kryeministrin, e don vendin e vet, edhe ka tregu që shteti bëhet me njerëz siç është kryeministri jonë. Albin Baba, Albin Baba. S'ka bab ka ide.